herë të këcy, po, po. Kam pa, i Dhe duket. s'ke livrit hiq. Thash kjo ka dek në gjem një herë. Uh, ku jam shku me Vanesën, kom fol mas pari te grimi. Që më tha Vanesa, masi që janë dalë aty pi villës, ja ka bu, ja ka bu mimoza, tha, qysh tha më se kurseve, tha, Gresën, tha, smuta u konë. Tha se edhe unë s'di sa herë kom ofendu. Ja ka thonë që atë janë Vanesës, jena hi mrena, edhe apet u ka ofendu. Edhe- Offline. Gjendjen tuaj këtu. Unë jam të pian, mos guxo të më vish herët në mëngjes, aty se po flet e pianoja. Unë do vi që në 7 nesër. Po pse po flet e pianoja? Nëse më kishte bërë mati cicin edhe kakën në krevat. A u diskutua ma te dhoma me Ilirin? Ha? U diskutua Kush? me Ilirin me biseda që ndodhi aty? Jo. Anja, po Për vjen, macet po kemi po fol. vjen me flet qëtu me mu në krevet. Mos të ngelemi dy veta pa... Kjo fjet nuk vjen qef. Hajde se unë unë flej, unë flej edhe në tokë. Jo mrena, mujna me Unë flej flet edhe edhe me një Mor vend. ti, po ky. Hin mrena, hin. Jo, se pastaj filloni. Po t'ja mbaj- tha deshta mbaj me hi me krevatin. kqyr diçka. Jo, doja të shikoja gjendjen. Me hi mrena s'del më jashtë. Është shumë e nxehtë ambienti mrena. Se të rrijet të të na. Aty mrena nxehtë situata. Pse qa ka aty? Nxehtë Hajde. situata. Qa ka? Hajde kqyre. Plus se ti ti je tu kërku Indrin, po a din çka ku është? Po unë e di. Ai është aty. Ka hi herë mrena dikush, nuk del më. Ka veni. Ke fukarot buhet Kështu që mirë mutër, se na e me- kena zemrën e madhe. Me mni mu mosin. Me mni mu mosin. Ti e din vetë masanej. E, please, mos më hajde herët nesër, Po mirë. kry. Se vetëm ti mund të vish aq herët. Kë kë. Qyre njeri me kofer. Qyre njeri me kofe. hë? E pa ta shash të nis njeri në shina konë të pi kofe. Qyre njeri me U kofer. bërtiti, në restoran, mund t'i kërken trenot. Që kemi? Qyre njeri me kofer. Okej, kofer është. A vish shtu. Se dia u konteni a indri të orë me kofer. I prit shateshat e mia, edhe qyshin a Qyre konë të njeri punim, me a vetë kofer. shkre këmo. Qyre njeri me kofer. Qa po të mëri, to se na, na shtine e e, te shtine. Na qmene. E, ja, diskutu ma këto, ja puna dhe. A sa ta se veta më mirën, se unë s'kesh atë. Amo, a je kish ofendu këto, jo kjo ato. Shpirt, kjo ta kallzon versionin e vet. Tregoja versionin ti. Versioni jot, versioni jam që kjo e stimuloj, e nguci. E, po ja ofendu. Të thuj. Ofendimin me ngacmimin, Por, ngacmimi Ah, trunit. pa ofendu. Ti nuk mundesh me qit limit, a kel, të kallzova bu. Jo, jo, po thuj, thuje pa ofendu, se ka rëndësi. Ja, nuk ka ofendu, ai ka ofendu i Ah, pari. faleminderit. por, e ka- Jo, e shumë keq është. Po, kjo ka zgjedhë një lojë shumë të rrezikshme. Edhe duhet me pranu çdo fjalë. I'm sorry. E pranova, unë s'kam gja. Se pranove. E pranova. Se U qove edhe dole keq. edhe unë Jo, u ndiva u keq qova që dhe ti ja do- thosh të njëjtën gjë. I kjo është ishte mënyra si e pranoj unë. Me të njëjtën mënyrë. Se besarën nëse jam gjithë ndodhë diçka. Qëra tash. Nëse dan çto më çu më mbrojt shoqnishi, po çu më thon të mbrojmë, se për shoqnishi unë e kisha mbrojt. Unë hy, që aty. E di, po ti ishe çu e kisha mbrojt Akilin shoqnishi. Which is okay, e pranoj. Po, nëse ai e kish shajt Akilin, prej out of nowhere, prej kërkahit, ja kisha nxjerr syt. Kështu, po të kallzoj tash në syt 10 milion shqiptarëve. Po. Ja kisha nxjerr syt. Më fal, kujdes për mikrofonin, po kujdes na për mikrofonin, se të më na lëma mirë. Po, Akili ka zgjedhur një lojë të rrezikshme. Edhe unë nuk e nuk i përzina në lojë, se ky më kish thonë pse po fol ti, është loja Po jeme. nuk thash gjë mu për zimër burr. Jo, automatik. Po, unë po them unë çfarë personi jam, që nuk ka shans kërkosh jo ty, jo ty, po kërkon heq këtu në fermë, veç më marr me shojt, më thon ti vëlla. Po, ti e ke zgjedhur një lojë të ngacmimit të nervit. Iliri është pa gjumë që dy ditë. E ki gjetë momentin e dur, ai kish kërku falje, Ilir. Falem, ne mos ma zani për të madhe se jam pa gjumë. Kujt i kish kërku? A bërë më kalzu që shka Mu, jo, kur- kur i kërkoj falje? Ma reagoj. herët që aty mas probave, jo, i kish mos ma zani për të madhe, jo fal, mos ma zani Ah, për të madhe Kujtova se jam pa se gjumë. kujtova se për i këtë çështje. A din çka? Çështjen me ty. Ha. Për çështjen me ty. Mos Për ma çështjen zeni- me mu? Po veç veç e kash se vetë Arminin tash a keni fol diçka tha. Se po shkoj te në Tha, jo, tha veç tha mos ma zeni për të madhe se jam pa gjumë. Tha ai. O, bre Gres. A je mirë, Gres? E nguce. Nuk po them që ai ka bo mirë. Po ti e ki prek me një nervë dhe njerëz, sidomos kur janë pa gjumë, din me fol gjithçka. Allah, am fal, am shef tu anku. Për? Ky nuk o banor. Jo, am shef tu anku për Çanolli. Jo, me zemër. As më intereson hiç. E di, me zemër, unë nuk e kam atë problem. Ndodhi, ndodhi, shumë Po ti u bukur. bon Do i thash, do me marr masa, se më thirrën, do me marr masa. I tash iku. Merri, Po s'është. merri mor. Kjo është problemi që ti pe marr personale, mas ne mu po më pengon. Kur, kur të mbrohesh, mbroje me të njëjtin sistem qysh e ki sulmu. Luj, luj me nerva, se Ja, s'del ja. keq se e din gjendja që e të lujta. Kur po je tu lujt në sulm, e po mbrohesh me personale, pi marr personale mbrojtjet, jo mu s'm thot kërkush ashtu. Mas ne s'di njerëz cili je ti. Jo, mu s'më thot. Unë i thash njëjtën gjë që më tha. Alla fjalën buta mu s'ma thot ai. Se Ta janë- thot janë- momentin kur ti e ngacmon, edhe unë muj me ta thon momentin që ti ma Alla prek ditë mu është, nervin. vjen ti vjen ti te unë, do më ngacmu ti mu me lojë. Më thu ti mu, Pse po ti- Akil, pse ti- eh, hajde futu ti se unë të sakatoj ty të bëj këtë. Dhe thamë ti, pa shka mërë, po ti je një... Qa bën ti? O, shok, unë, unë, qëto, unë, me Ilirin, unë s'e kisha debatu asë sa, unë veç e kallzova një, e, diçka që s'kom qef, bravo! Sorry. Veç kallzova diçka që nuk kom qef ma bo kërkush në jetë as baba jam me mbështu. Që kaq? Jo Ilirit, po çdo njerit.